Restaurant Tati Bilac. Për nder të ditës më të respektueshme të gruas 8 marzit, Restaurant Tati Bilac organizon mbrëmje festive për të gjithë nënat dhe motrat tona. Restaurant Tati për këtë mbrëmje ka siguruar një muzikë të shkëlqyer me këngëtarin e mirënjohur Aziz Murati nga Shkupi me orkestrën e tij Gazmend. Gjatë kësaj nate do të jetë menyja e plotë dhe pije pa kufi, ndërsa mbrëmja kësaj nate fillon nga ora 19:30. Nxitoni se kënaqësinë e kësaj mbrëmje do ta gjeni vetëm në Restaurant Tati në Bilac. Për informata na kontaktoni në numrat e telefonit.